Dy vëlezrit e plagosur mbrëmjen e së shtunës në Shkodër janë vënë në prangat e policisë. Shkak është bërë përplasja me armë e shtetasin Besim Perkola, tashmë të shpallur në kërkim. Burimet nga grupi hetimor bëjnë me dije se në vendin e ngjarjes janë gjetur së paku 11 gëzhoja, ndërsa hetimet janë shtrirë si nga përplasjet e momentit, ashtu edhe për konflikte të vjetra. Pas dëshmive të mbledhura, përplasja me armë mes vëllezërve Doçi 23 dhe 30 vjeç ka nisur pas një debati në lokal. Ka qenë Perkola, i cili është larguar për të marrë armën duke i zënë prit kur të rinj po ktheheshin në shtëpi në fshatin Bardhaj të Shkodrës, aty ku edhe i ka qelluar me armë. Si pasojë e plumbave të marrë, vëllezërit janë dërguar në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën, ku edhe janë ndaluar nga policia. Mësohet se vëllezërit Doçi janë të afërt me Gentian Doçin, i cili është shpallur në kërkim për zhdukjen e janë prengës në Kamës në 17 janar të vitit të shkuar.